kudo që interpretohet, kritika për të thotë se ajo është një operë që shpreh triumfin, dashurin dhe trimërin shqiptare. Vepër e rëndësishme si një ngjarje që në 300 vite përpara Antonio Vivaldi ka shkruar një operë, edhe atë ja ka kushtuar një heroj, domethënë si Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Ka qenë koncert të madh ashtu. Tonë ku kam qenë e pasionuar sepse ishte hera po. So her flitet për Vivaldi me institucionet tona edukative arsimore dhe jo vetëm. Neve na shkon mendja tek opera e tij, dedikuar heroit ton kontar Skënderbeu.